po ku ka ma mirë? Neva të rritë që ke orë, falim diri shumë se ti i zanë të mu. Nuk mirë. Pse thohem në një nga intervistat, nëse s'ka bëjt e Berauti, thohet që ja ke po shumë hojrin e tem Ramadanit. Hetem Ramadani edhe këmë thonë, edhe thamë që hetemi edhe Bacadema ka ndryshu jetën për të mirë. Pse hetemi? Pse hetemi, po të regoj, Bacadema ka njëftu me hetemin. Në 94 imi njëftu me hetemin. Ajë mu, në të ku, kishë fillu hetemi me meditim. Aha. E folke për meditim. Çdo gjë rreth meditimit, muziken, stil meditimit, librat, edhe CD-at në kerrë, çdo gjë është e libra për to. Edhe spjegoj kë gjë, edhe ka qenë dhe është një njeri shumë fantastik, një njeri me një diapazon. A meditanti? Ta shtregoj. Edhe ai në fillim okay, interesant, po nuk ishte diçka që menosha që do fillem me to. Mi po gradualisht u menu, tu bind, tu provu punën e meditimit, realisht e temë Ramadani mu më ka fut në meditim. Dhe unë tash meditoj, regullisht, dhe me thonë, dhe kur muna me thonë ka vitin 95-96, që ku fillu e me meditu, tash jëmë fazë bukur mirë, meditoj gjdo dit, shpesh dy hen dit, që po mund është me meditu më? Asë përshkën me njët e burshet, asë? Në shqiptorë si tim shenë misit minerë të drunë të realisht bashkë kur ki borëshe, bashkë kur ki stresë, bashkë kur ki probleme. Meditimi është aje që ta vjetë dojë kush kulitën. Meditimi është nuk është vegel. Meditimi është një aktivizim i reale shpirtit, dhe më dhonë nën vedijës. Vedia është kjo që na shofëm, bisedojmë, rrim, kjo vedie, më i taquji në si ministrije jashtme. Kurse nën vedia, ministrija mërënshme është realja, që e ka bazën. Dhe të thotë, ajo është realja, shpirti, dhe ato banë me miliona operacione në trunin e njeriut, që vetëm në meditim, ato realizohen. Edhe shpesh herë, ato në meditim do të ndihmojnë ty për i ndihmojnë vedijes, dhe më thonë nën vedija i ndihmojnë vedijes tani për me vepru. A ka ndihmu meditimi për Prishtina Band? Gjithshka. Para se me hopës? Meditimi mu edhe une, para se marrë këtu meditova pak. Sa të ku pas një ditë bukur në gjeshu, ku pas shumë aktivitet. Sa meditove, sa ur? 20 minuta. 20 minuta. Nuk vim atë e për. 20, 25. A po më shme ikman për, dhe më thonë, po, për një minutë. Këmi ka punë të rëshlipi, realisht nuk mena shumë shtifje. Po me butika o burë. A të cilën që ta në të tura ju, arra shke që të me të tu. A disë është bizniset e tila, kur të futë është biznis, po nëse e kalonat nivellen e biznisit, vozici i lokomotivës, trenit, është një njëri. Sigurisht. Po edhe i taksisit është një njëri. Këj ka 2 ullëtarë, 3 ullëtarë, a i ka 600 ullëtarë, 1000 ullëtarë, është një njëri. Edhe gazetë më një të zanë, të vëzit lokomotivë. E gazetë. Pse? Se hekuru dha është dërtu, është ponu një energji, jazë akurë është të modhe, mund dërtu hekuru dha. Trenit tanë e ka, lokomotiva ka shumë alem. Që do të tëtë, bizniset, dhe kërë ndërton një pasukturën e bizniset, e ndërton ekipet, prekace, e realisht është shumë alet. Dë më shpesh këmë thonë, është shumë alet puna ja me sot, që i kom 1700 punëtor, se kër kam punu vetë, ose i kom pas 3 punëtor. Shumë e letë, se punën ekipet, edhe gabimet i kima të vogla. Sigurisht. Se cili ka për njështë të vetë. Ta është sikur orkestra. Po. Orkestra, se cili në orkestra ka se cili detyre në vetë. Absolutisht. Edhe mu muzika ta shpili edhe meditimim ka një mushum, po dhe muzika ka një mushum. Pse, se muzikë s'ka kompromis. Gjdo gabim diktohet. E pora e dyta vetë së në kënën? Po, edhe vetë jo. Po, diktuat, dhe më thonë, nuk tash, kër e kryon këtë kulturë profesionit, që s'ka tolerancë, ku ta bësh një biznis, nuk ka tolerancë. Dhe më thonë, nuk ja falë vetit. Oke, ti bërë gabonë, po këthe e shpap e ndrejtë. E ndrejtë, pa, po, mirë, nuk jetës. Kështu që, gjdo gjithë që e bërë njëri u njëtë, dhe më thonë, nuk kam përfitu nga muzika, nga meditimi, nga gjdo veprim tjetës. Dhe më thonë, edhe shati, ku kam prashit si vogël, shati, nëse keni prashit misër, kalamët që të shumëna, prashit i ki ka 2-3 pipat kalamoqet. E te njënën kemi lanë. Dy kemi jekë.
është ekip pak gjysë sekonde me minutë cilët mi jeksit Milan. Absolutisht. Se tret nuk zhvilluar Milan bashkë. Sigurisht. Biznisi është prioritet. Çdo herë është prioritet. Ti kemi bërë 10 sene, nuk mësh mi krye 10. Dy mundesh, pas gjatë dy më të mirat. Që ti më mirë. Që ti më mirë ti prioritet. Do thonë, kjo është jeta është shumë një art fantastik, po është mi kuptu natyrën, mi kuptue ç'është funksionon. Nëse bëni sens që ty s'ke qema ta bo dikush, ki pun me njerëz, a i lëndohet, ka ndjenja, shumë rëndësi, për me pas një bashkëpunim të mirë, unë me Sadrin, pa, absolutisht. Do të Sadrin mas pari me akomodu, që më pëlqy Muhabeti. E po, nëse së pëlqy Muhabeti, atër s'kem sukses. Kërgjë puna? Qëre, uje, uje, bat për hidrogenit dhe oksigenit, to e kena mësu. Hidrogenit mi bo bashkë me klonin, bën acid. Oksigenit ndi bot djegjes, kurse kur e bo bashkë, bo uje, shkim djegjen. Këtë kontra. Do më vonë nuk kam rrinë rasisht, ha? Më thonë, gjdo të gjojnë... Se i kom një të thonë një biznismen as dim, vëlla. Ja, formule për me shumur. Kena mësu ka pak. Ka pak e dhëna. Po du me thonë, është shumë rëndësi me ditë qka ki e qka mund është me bo për asoj që ki. Që do të thotë, nësi ki tre vetë, me së menomit ti kisha posë dhe vetë, jo. Me qëta tre bë një qorë. Ti i ki tre vetë, edhe mënomi bo qorë me këta tre vetë. Më thonë, me sumer me të kalumen, mos u merr me tarmën, merr gjithmonë me tashmën, se vetëm kjo është realja. Po kjo përsakton tarmën, edhe e krijon historinë e mirë apo të keqe. Nëse ne sonte kena kalu mirë, e ja po maksimumi për me kalu mirë, na kena meret pra bashkë. Absolutisht. Edhe kena mu knosh të full që që shena knosh. Po, bravo. Se është prodhu historia. Sigurisht. Po nëse ne tash folëm për të kalumen, e folëm për tarmën, e nuk e ja po me rëndësi tashmes, s'kemi bo kurgjë. Kurgjë. Realin e kemi harru. Sigurisht. Kështu që meru me ato që e ki, nuk është, çdo gjë fillon nga e vogla, asë një gjë nuk është e madhe, bëhet e madhe, po varësisht sa ti e trajton, edhe sa je i motivum për me bëhet punë, u koncentru në atë pikë. Çdo gjë e ka për kushtimin e vetë, do të mu merë me atë punë që i takon që ati momentit. Dhe me thonë, për marë shambullë, ne jemi rritë në familjet mëlaja, shambull në jemi tri motra, katre vlazët. Po, si thmin e parë që e ka linë nona jem, si thmin e fundit, u du me aja pizmetën e njejtë. Nuk më përdo një kam 6.000 e 7.000 e kam kalla, jo, është e njëta procedurë. Dënë për kujdesje si cilisan. Më thonë, gjithë gjithë dënë për kujdesje, se shpesh her njëzë, sa ki po në tusit, e mëlaj mytën dete, nu i mytën. Se të të di notë dhe nuk e respektuar dhe mytën. Kur e respekton, suksesi është i garantuar. Bravo, sigurisht. Pse në me ju kur së të kalëzani për milion që në porë, këta veshtë të dja për milion në porë së kalëzani, të rama sani? Qërë, Sadrim. Që që këni bëtë porat? Adi se është kjo milioni parë. Kjo me se histori, e ka thonë dikush, më do këtë për